Ukrainës në New York zhvilluan një protestë paqësore për të mbështetur popullin e Ukrainës kundër sulmeve të forcave ushtarake ruse. Ndërsa lufta hyri në javën e saj të tretë, dita e 17, dhe qindra civil janë vrarë, ndërsa ruset vazhdojnë bombardimet e tyre ndaj qyteteve dhe qytetësave kryesore, në New York dhe qytetet e mëdha në Shtetet e Bashkuara vazhdojnë protestat në mbështetjet e Ukrainës për ndalimin e luftës. Protestat e së shtunës u zhvillua para misionit të Rusisë pranë kombeve të bashkuara në qytetin e New Yorkut, pranë rrugës Lexington Avenue. Në këtë protest morën pjesë 10 aktivistë shqiptarë, të cilët dolën në solidaritet me Ukrainën, duke u bashkuar kështu protestuesve Ukrainës në të gjithë qytetin e New Yorkut. Ata thonë se diaspora shqiptare janë shumë të shqetësuar për fatin e popullit të Ukrainës, të sulmuar barbarisht nga forcat ushtarake të Rusisë, duke kujtuar se i gjithë kombi shqiptar është i shqetësuar për gjenocidin rus në Ukrainë. Ish gazetari i Zërit Amerikës Gjergj Gjonlekaj, i cili bashkëudhëqi protestën e shqiptarëve dhe ishte ai që iniciojë dhe organizoj këtë protest, tha në fillim të fjalës të tij: "Kjo tragjedi na kujton gjenocidin serb kundra popullit shqiptar gjatë luftës në Kosovë për liri e pavarësi." Ai tha: "Ne shqiptarët e Amerikës kemi detyrime morale të mbështesim luftën e atij populli për liri e demokraci. Nga ana tjetër, kemi detyrime të veçanta ndaj Shteteve të Bashkuara për shpëtimin e Shqipërisë që nga coptimi në vitin 1919 dhe ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës e NATO-s për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës." Zoti Gjonlekaj lëvizoi kohën e diktatorëve me atë çfarë mësuam ne shqiptarët nga ballafaqimi me diktatorët të këqij. Demonstruesit shqiptarë që erdhën duke ushtruar në numër, mbanin flamuj amerikan, shqiptar dhe të Ukrainës, si dhe pankarta ku bëj thirrje për ndalimin e luftës. Putin larg duart nga Ukraina, lexoi në njërin, dhe "Stop Putin, stop war" ishte një tjetër, dhe ndërsa protestuesit në Korbo ishin vazhdimisht në luftën, "Albanian stand with Ukraine". Forcit gjatë protestës që zgjati rreth 2 orë e përshkruan presidentin e rus Vladimir Putin si Adolf Hitler, duke kundërshtuar luftën dhe duke bërë thirrje Shteteve të Bashkuara dhe NATO-s të zbatojnë një zonë të ndaluar fluturimi mbi vendin ku po zhvillohen luftimet të përgjithshme. Ndërkohë, ai që mund të quhet se ishte edhe forci kryesor, avokati Martin Bulaj, thas: "Ne sot nuk qëndrojmë këtu vetëm si shqiptar, vetëm amerikan, por se jemi të gjithë Ukrainës në shpirt e kudo ku sfidohet liria." Duke folur me megafon, avokat Bulaj tha po ashtu se shqiptarët e din mirë se kush do tjetër se çdo të thotë kjo, jo vetëm për një popull, por për vendin e tyre. Ne dhe ata po luftojmë për të njëjtit ideale, andaj i takon secilit prej nesh që të mbrojë ato ideale. Sot ne jemi gjithashtu në mbështetje të Amerikës dhe politikës së saj në të katër anët e botës. Më pas, gjatë fjalës së tij, Bulaj përdori një metaforë të fortë duke rivitalizuar edhe motin e lig që ishte gjatë gjithë kohës që po mbahej protesta. Shi i përzier me dëbor minus 3 gradë Celsius në New York City. Pa më shis këtë motin e lig, i cili është simbol i errësirës që është mbi popullin e Ukrainës, ne vim këtu për të sjellë një rrezë simbolike drite dhe shpresë për ata njerëz dhe për të thënë se nuk jeni vetëm, dhe ne dhe do të kemi mbështetjen tonë gjithmonë, tha Bulaj. Ashtu si rreth mbi ne, ka një rreth të errët lufte në fytyrën e Europës. Ne, shqiptarët, e mbyllëm shekullin e kaluar si viktima të asaj lufte, dhe ne e dim shumë mirë se çfarë mund të ndodhë kur jemi në një Tiranë sundues. Ne, shqiptarët, e hapëm këtë shekull për fat të keq, duke përballur sërish me këtë sfidë dhe plan, ndërsa ukrainasit me një Tiranë të ri, një Tiranë tjetër, Putinin. Avokati Bulaj, aktivisti i komunitetit, ju kujtoi protestuesve se ne, shqiptarët, mund të mos jemi Ukrainës nga komësia, por jemi Ukrainës në shpirtin e tyre, në atë kuptimin përse ne kemi ardhur këtu për të mbrojtur lirinë, për të mbrojtur idealet e idealeve më të larta të njerëzimit. Ndërsa ish këshilltari shqiptar në Bashkinë e New Yorkut Mark Gjonaj, i cili dhe bashkë moderoi këtë protest me Gjonlekaj, tregoi dhe shkakun përse u mbodhën shqiptarët për të protestuar para misionit të përhershëm të Rusisë në New York. Kjo tragjedi na kujton gjenocidin serb dhe mizorit ndaj shqiptarëve gjatë luftës së Kosovës për liri. Shqiptarë amerikanët kanë një detyrim moral të mbështesin dhe të qëndrojnë pranë mikut tonë më të madh, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Ukrainës, ndërsa populli i Ukrainës lufton për kundër mizorive ruse. Zoti Gjonaj përdori dhe një citim të Martin Luther Kingut Jr. si slogan të kësaj proteste: "Pa drejtësia kudo është një kërcënim për drejtësinë kudo." Kjo është arsyeja, tha ai, pse ne jemi këtu sot, për të treguar solidaritetin tonë me popullin e Ukrainës, për të dëguar mesazhin e qartë Putinit dhe regjimit të tij brutal dhe barbar.
ne shqiptarët nuk do të rrim dorë të kryq, se nuk do të qëndrojmë vetëm duke parë, ndërsa shikojmë teksa pushtuesit vrasin dhe çkisin në mënyrë brutale njerëz të pafajshëm e të lirë. Ai ju drejtua protestuesve të përcjellin lutjet e tyre me popullin e Ukrainës. Lutjet tona janë me ushtarët që po luftojnë për popullin e Ukrainës, që po rrezikojnë jetën e tyre për të mbrojtur njerëzit e tyre, vendin e tyre. Pra sot ne qëndrojmë pranë Ukrainës, ne qëndrojmë pranë ushtarëve të Ukrainës duke mbrojtur vendin e tyre dhe ne qëndrojmë pranë aleatit tonë të madh, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s, ashtu si qëndruan ata pranë Kosovës në kohën e tonë të nevojës, e cila është përkasisht kjo që po ndodh sot në Ukrainën me Rusinë dhe i ka ndodhur Kosovës 24 vjet më parë, tha zoti Gjonaj. Aktivisti Uglu Kushaj tregoi mbështetjen e shqiptarëve për popullin e Ukrainës duke paralelizuar atë me dhimbjen e madhe që kaloi Kosova në luftën për spastrimin e etnik që kishte planifikuar Miloševiçi. Ne shqiptarët i kuptojmë mirë dhimbjet e pushtimit, sepse Kosova ishte në pushtimin serb. Ukraina si sot janë sikur shqiptarët e Kosovës në 1999. Serbia humbi dhe Miloševiçi shkoi erdhiç në Hagë si kriminal lufte. Kjo mund t'ju ngjaj edhe Rusisë dhe Putinit në fund. Rroft Ukraina e pavarur. Kandidati për kongresmen në Yonkers, New York, Vedat Gashi, tha ne nuk jemi Ukraina sot, po shqiptarë krenar dhe të vetëdijshëm që jemi edhe Amerikanë. Kujtimet e mia më të hershme të përfshirjes time në politikë ishin në protestat të tilla kur dolën shqiptarët, por edhe shumë të tjerë për lirinë e demokracisë. Jam i lumtur që jam së bashku me ju këtu për të ndihmuar Ukrainës që të shohin se kanë dhe mbështetjen e shqiptarëve, tha Gashi. Kurse aktivisti tjetër, Esad Gjumbadaj, pas se ne jemi këtu për të denoncuar agresionin e para provokuar të Federatës Ruse kundra vendit sovran. Ne jemi këtu për të denoncuar bombardimet brutale të civilëve në Ukrainë, gjenocidin që është kryer nga diktatori më brutal, provokimin e të cilit ne dënojmë për të thënë se nuk pajtohemi, pasi bota demokratike kudo nuk do të pajtohet me agresionin rus kundra Ukrainës dhe që është agresioni rus kundra BE-s, u shpreh Gjumbadaj. Më pas folën edhe protestues të tjerë, përfshirë Kolt Sacaj, kryetari i Fondit Trieshi, New York, Mark Cehaja i Shoqatës Skënderbej dhe të tjerë. Shkrimtari Tom Paloka recitoi një prozë për popullin e Ukrainës duke vënë pikasmën tek arbëreshët e Krimes, të cilët janë në kohët më të vështira në këtë sulm, tha Paloka. Një emigrante ukrainase, e cila ju bashkëngjit protestës së shqiptarëve, nuk arriti të aprofundoj fjalën e saj nga megafoni teksa shpërtheu më njëherë në lot. Fëmijët që vriten kanë nevojë për një zë. Ne duhet të jemi zëri i vrasjes së pafashme të fëmijëve. Mos i vrisni fëmijët, tha ajo dhe bëri thirrje tepër emocionuese. Jo gjakderdhje, jo më gjakderdhje, jo më gjakderdhje. At Kiri i kongregacionit në Yonkers në Westchester, në kishën e tij katolike të Ukrainës, falënderoi dhe u lut për protestuesit shqiptar në emër të kishës ukrainase. Ndërsa ju qëndroni të bashkuar pranë Ukrainës dhe popullit të saj të Ukrainës, falënderit ju shqiptarëve nga Shqipëria, nga Kosova dhe nga Malezi. Atë Kiri ju drejtua shqiptarëve që një gjë është të mos harrojmë, se ne jemi më të fortë kur qëndrojmë dhe mbështesim kauza dhe ideale të përbashkëta. Ne jemi më të fortë. Ai tha se kisha kishte vendosur Kirin dhe një shenjë ku thuhej thjesht tutu për Ukrainën. Protesta e cila ishte rrethuar nga barikadat dhe një numër i madh të uniformave blu të NYPD-s u mbyllë qet dhe pa problem. Free Ukraine! Free Ukraine! Free Ukraine! Free Ukraine! Free Ukraine! Free Ukraine! Stop the war! Stop the war! Stop the war! Stop the war! God bless America! God bless America! God bless NATO! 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 God bless Ukraine! God bless Ukraine! God bless Ukraine! God bless Ukraine! Down with Putin! Down with Putin! Down with Putin! Down with Putin! Stop killing our babies and our families! No more, no more bloodshed, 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 no more bloodshed. That's what we should start in the next
bashkohen që mja qëtë mesajin Putin. Edhe besojnë që Putin e tëtë më pru për e gjyqit për krimet që ishte ba, për dhamin që atë në demonstratë në mështetje të krajinë të njërisë atë nivellit të të dikë të përshme. Katastrofike, trazike, dhe që është luftës dhëtë botore, nuk është pa një luftë e tjive cilër ka si qedim ushtimin e sidomos të pjesës bindore të Evropës, dhe kjo qofë se përkazohet, përkazohet të kjesë pasoja në gjitha në të botës, edhe për botën shqiptare do të kjesë pasoja për andre, kështu që ne e sot jemi krelarë që protestojmë para misionit të Rusis në Kombet e Bashkuarve, kjo në hapë rrugën për demonstratat tjera, bile atje në konsulatën e Rusis, këtu në Shtetet e Bashkuara, më falë që është veni i përshtatshëm për demonstratat, sepse atje mund shkojnë drejt të dera e tyre, dhe kjo është e mundshme brenda disa javë tashme të rrethojnë. Ata që i kanë mërkje të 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 meritojnë në respekt, që ta dita e pështirë e patër shtatë të demonstrata të tje borë dhe të të torës, përsëri është një zonë për një rinë atë një vendit që e merë vesh bota shqiptare, se ne jemi solidarë me popullit tje mirë, me popullit tje derojnë demokracinë, jo me diktatura e të finit. Kjo ka formë përsëri bota e lirë, bota demokratike dhe luftarake, heroike ukrajinës do të bijetoj dhe Ukrajina do të lirohet dhe do të bashkohet të botën pranimore demokratiste. Nga protesta e shqiptarëve para se listë misionit të përhershëm të Rusisë në Kombet e Bashkuara, në New York, për televizionin e shqiptarëve të Amerikës, Alt TV USA, Gjotir Sina.